Duket se situata mes Luiz Ejllin dhe Meridian Ramçaj vazhdon në ende të jetë pas sqaruar pak ditë më parë në një intervistë Luizi u shpreh se Meridianin e njeh shumë pak dhe nuk e ka mik. Pastaj Meridiani ka reaguar vetëm përmes disa Insta story në Instagram, por jo në mënyrë të drejtpërdrejtë. Nuk dihet ende nëse dy djemtë janë takuar përballë për të sqaruar këtë saga apo e gjithë deklarata mbetet vetëm në kuadrin e rrjeteve sociale. Mirpo lidhur me këtë temë ka folur së fundmi Roza Lati, e cila të dy djemt i ka takuar personalisht. Përmes një videoje në Instagram, moderatoria ka ndarë me publikun fragmente nga bisedat që ka bërë me Meridianin gjatë kohës që Luizi ishte brenda shtëpisë Big Brother. Roza tregon se Meridiani e donte vërtet Luizin dhe nuk ka pretenduar kur të jetë menaxheri i tij për përfitime.